Mendoj se është Prishtina e Re ka pas një politikë shumë të mirë, po duke jam me thonë këto mbështet është ona financiare se nuk kam pas asnjëherë probleme. Më thonë sot unë mendoj që një klub që ndron me suksese nëse veç ona financiare nuk është problemi. Do të thonë që theti edhe që 5 vite këta asnjëherë s'kan pas problem me onën financiare. Po është edhe tjetra, do të thonë ka një politikë shumë të mirë, do të thonë prej fillimit e kanë bërë një politikë shumë të mirë, do të thonë edhe kur kanë marrë përforcime, nuk është se kanë marrë shumë gradualisht, kanë shku duke e ripërtri ekipën, nëse shikojmë është ekipën e kanë edhe që ka qenë thujase edhe ligës dytë, do të thonë 70% të ekipës që kanë pas edhe në ligën e dytë, po ashtu kanë marrë do përforcime në ligën e parë, po normalisht Superliga që e tha dhe treneri, Superliga është diçka këtë ndryshe, sepse në ligën e parë ti mundesh me pas këtë sezonin ndoshta 10 derbi, ndërsa në Superligë Prishtina e Re ka çdo lojë ka derbi, sepse bëhet fjalë për skuadra që kanë shumë cilësi dhe shumë kvalitet. Po unë mendoj se këta duhet me marrë shembull për një farë forme Soharekën, sepse nuk duhet të marrësh futbollista shumë me domethënë nga ona financiare që kushtojnë shumë, po duhet realisht me marrë që kanë më shumë cilësi se sa që i kushtohet ajo ona financiare. Unë më po mendoj që këto e ka këtë pjesë Prishtina e Re, sepse thash edhe më herët që është janë duke bërë një politikë shumë të mirë të klubit. Unë mendoj që edhe në Superligë ta përveç anës, domethënë që kanë me prurit të reja, unë mendoj që edhe në staf ose nga ona e kryesisë ka me pas shumë ndryshime, ka me pas prurje, domethënë për shkak se Superliga është këtë diçka një nivel tjetër si që është. Ka pas prurje? Unë po mendoj që ka me pas edhe te drejtori sportiv, domethënë ka me pas për shkak se domethënë unë mendoj që nëse një skuadër mundet me qëndru në Superligë, duhet ta kenë një drejtor sportiv që i njeh lojtarët edhe që bjen lojtar adekuat për me mbet në Superligë. Këtë gjë unë mendoj që nuk e ka pas Sohareka, pavarësisht që ka pagu lojtar shumë cilësor, një gjatë tillë, domethënë që shikojmë sot. Me drejtorin sportiv momentin që arrin me nuk thash që duhet me hek, po duhet me pru diçka me prurje të reja, jo vetëm te lojtar, po edhe te domethënë te drejtori përgjithshëm janë, domethënë që lidhen. Nuk thash që duhet me hek, sepse kur ke sukses nuk është që duhesh më largu dikush, po duhet me pas ndryshime, ose prurje një farë. Aspektin e rritjes cilësisë. Po, për shkak se unë thashë, domethënë Superliga shumë dallon me ligën e parë që tha edhe treneri këtu, është dallimi shumë është i madh. Dragusha?